Sot më shumë se kur vlen thirrja, mos i ti vlen për vendin tënd. E duam tokën tonë, e duam Shqipërinë të pastër, Shqipëria është e jona. Një parti përbëhet nga individ, të cilët duhet të jenë njerëz me integritet, njerëz të fjalës së mbajtur. Unë besoj që ju jeni të tillë. Ne do të jemi afatgjatë sepse kjo parti bazohet në vlerat tuaja.